Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Clodian Duro, i ftuar këtë mëngjes në Wake Up, shpjegoi ironin, sikurse e quan ai të përdorur në shtëpinë Big Brother VIP. Ish futbollisti u drejtuar Roza Latit, e cila sipas tij i ka përmendur vazhdimisht në shtëpi gjyqin e zhvilluar ndaj tij për përndjekje. Kjo ishte edhe ironia, edhe njëherë kërkojnë ndjesë të gjithve, sepse sa do pak nuk mund të bëhet ironi me dhunën. Un kam përsëritur fjalët e Rozës, që kur banorët pan klipin tim, ajo ka thënë po hyn ky që ka rrahur gruan, kjo ishte e tepërt. Ma than banorët e tjerë, është e rënd ta dëgjosh nga një person aty. Meritoni dinte gjithçka, të gjithë banorët e dinin se kush është banorja që ka folur kundër Klodit, ata e shihnin që un e injoroja në çdo moment. Nga studio Wake Up, Klodiani u drejtua edhe ish bashkëshortes dhe vajzës së tij. Un kam patur shumë dhimbje pas divorcit, me ish gruan por e vlerësoj maksimalisht, është nëna e vajzës time, kam respekt maksimal për të, ka bërë gjithçka për vajzën tonë. Ajo e di shumë mirë që babi e do shumë, është dashuria e vetme sot që flasim. Ish bashkëshortes i them se do të jem gjithnjë pranë saj dhe për çfarë i duhet asaj dhe vajzës. Ish futbollisti kombëtares hodhi poshtë dyshimet se ka ushtruar dhundaj ish gruas, gjithçka është e pavërtet, u shpreh ai dhe kjo ishte një nga motivet e hyrjes time. Hyra që gjithë të shikonin se kush është Klodi në të vërtetë, të gjithë të më njihnin dhe vajza ime të ishte krenare për mua.